Qaj vona? Zona e Pyorës në qytetin e Vlorës me qindra familje të cilat jetojnë çdo ditë në të vuanjë së problematikash. Banorët jetojnë në një rrugë të shkatruar, me zmeturinave dhe kanalit me ujë të ndotur. 20 vjet vetëm se shkatërim është bërë asnjë ndërtim fare, fare tjetër, fare. Mungesa e ndryqimit publik nga bashkia e Vlorës ka bërë që her pas here grabicit të favorizuar nga errësira të kryejnë vjedhje. Vjedhje, po. Vjedhje, ju, është djali kasap këtu. Një të vajtu i muarë një dele, i muarë e veglat, i njoftoj policin. Kjo zonë nuk ka as kosha për mbeturina, ndërsa në munges të tyre, banorët detyrohen që t'i djegin ato. Kosha mbeturina, shka kontenja? Jo, këte i s'ka nga ne nuk ka një. Po janë të thamë në ndryqimi, plerat aty, edhe rrugas do në gjithjatën e shkërët. Kjo zonë i sa jemi, rrugë punoj, qërë themu në shkërët. Rruga është kryesorja? Dritat, plerat, për kalamajt, jo për neve, për kalamajt që ngrihen, se po i kalojmë jetën më shumë në spitale. Ata thonë si janë drejtuar disa herë institucioneve, por askush nuk ka marrë asnjë mas, ndërsa shprehen se kanë humbur besimin se diçka do të rregullohet. Që të rregullohet këtu te neve fare nuk kam shpresa, sepse u vajta 20 vjet.